U shpëtua pjesa tjetër, shefi, se dhe ajo është dhe shpëtia tjetër, në gjithu në një qatë. Si që shikoni, jemi në një akson, në ndërhyrje për shuarjen e zjarit në banesën e familjes Grigor Kongo. Zjarit ka rënë para një ore, nuk dihen shkaqjet e zjarit, por mendohet se disa banor shëtitës, si me thonë, mund të kenë pjetur në atë shtëpi, sepse aty nuk banon të njeri ishte pa njerë, sepse zoti i shtëpisë ishte në Greqi. Sepse kurenti elektrik atje ka qenë i stakuar, kështu që arsye tjetër për rënjen e zjarit nuk ka. Arsye vetme është këta banorë si duket kanë ndezur zjarr brenda dhe nga pakujdesia ka marrë flak shtëpia. Ne sa morëm njoftimin, erdhëm për shuarjen e zjarrit dhe po luftojmë me flakët për ta shuar plotësisht atë dhe për të minimizuar dëmet që mund të bëjnë në banesat sepse janë çatit ngjitur me banesat e tjera të qytetarëve të kësaj zone.